ka nisur puna për furnizimin me ujë 24 orë të fshatrave në bashkinë e Pustecit. Prej shumë vitesh tashmë, në fshatrat e kësaj bashkie liqenore vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Puna ka nisur me shtrimin e linjave në goricë të madhe dhe të vogël. Kryebashkiaku Pali Kolevski shpreh se brenda një afati 18 mujor do të zgjidhet problemi për furnizimin me ujë të fshatrave. Është një financim i qeverisë shqiptare ku përmes shpimit të puseve do të bëhet e mundur sigurimi i ujit. Një shpim do bëhet në rrugën e Goricës së vogël ose përballë sektorit, që është një pjesë e studiuar biles nga disa burime të ndryshme ata e kanë marrë edhe këtë studim. Do bëhet një pusë atje dhe një pusë do bëhet afër pusit të Kalamasit. Domethënë që ka dhënë rezultat, jo në afërsi, domethënë në një distancë të lejuar, kurse Gollomboçi e ka për pjesën e Goricës andaj po flasim. Do bëhet një afër pusi këtij pusi që është ekzistues, që nuk i plotëson kushtet për të furnizuar gjithë depon e gjithë fshatin e Gollomboçit. Aty do afër tij do bëhet një shpim tjetër, domethënë do bëhet me për masa më të mëdha dhe më i thellë, do kuptohet qytetet pusi për të përballuar kapacitetin e ujit që nevojitet për të furnizuar fshatin. Investimet janë të gjitha të qeverisë shqiptare. Si vjet është akorduar 20% e fundit. Edhe në vitin në vijim kuptohet domethënë që do bëhet lëvrimi fondeve të tjera për të financuar këtë ujësjellës. Punimet po ecin me ritme të mira, edhe nga bisedimet që kemi patur edhe me firmën që e cila po bën realizimin e punimeve, këto mund të arrihet edhe para afatit. 18 muaj para afatit. Zgjidhja e problemit të ujit do të sjellë zhvillimin e turizmit në këtë zonë, pasi mungesa e tij dhe ardha me orar është bërë pengesë edhe për bizneset që operojnë atje.